Tang de recrutor, tânderuar ministra, tânderuar deputat dhe media. Realisht nuk e po ata në plan ta marr fjalën sot, mirë po për shkak të gjithë konfuzionit dhe shqetësimit që po krijohet për qytetarët e Republikës Kosovës, për shkak të faktit që po imponohet një ide që mos nënshkrurja e kontratës me datë 15 prill do mos doshmërisht e vënon ardhin e vaksinave, e kam obligim me isharu vetëm disa qështje, cilat nuk ka nevoj me qenë do thot as pjesë e negociatave të ardhjes së vaksinave për midit. E para, vet ish ministri Zemaj në fund vitin 2020 pa deklaru që tek në fund vit është siguruar kontakti me kompanin Pfizer. Nuk ka nevoj për me pas shumë dije për të kuptu që negociatat me një kompani tillë gigante marrin kohë. Dhe nuk janë pa komplikime. Është arsyeja njëjtë pse në janar ministri njëjtë ish ministri në fjalë doli dhe tha që në fakt ka pas ngecje në këto negociata. Në janar publikisht tregoi që në fakt ata janë tërhequr përkohësisht nga negociata dhe nuk pa dhënë arsye lidhur me këtë. Unë e kuptoj plotësisht, sepse procesi negociimit dhe konfidencialiteti është diçka që duhet të respektohet pa asnjë diskutim. Çështja tjetër, vazhdimisht po ka pyetje pse nuk është nënshkruajtur. Kush po thot që mos nënshkrimi me datën 15 prill nënkupton ardhjen e këtyre vaksinave në një kohë më të vonshme se ajo që është negociuar nga ish-ministri Zemaj? Askush nuk po e thot këtë sen. Për ma tepër, një çështje tjetër që e ka thënë ish-ministri Zemaj ka qenë që nuk mund t'jap detaje sepse këto çështje mbulohen nga konfidencialiteti që kemi nënshkruar me kompaninë Pfizer. Edhe për këtë kemi kuptuar. Sepse çka ne dim është që kontratat apo dispozitat e tila të konfidencialitetin, ndër të tjera mundën me imponu nevojen që më mbajtë sekret gjithdo detali kontratës. Nga njerë ndodhe dhe vetë egzistimi negocimi t'il më mbajtë sekret. Edhe një qështje tjetër që duhet më përmend, ndër pasoja që parashihen shumë shpesh për zbulim të këtyre informacioneve, nuk janë vetëm dëmet materiale, mundet me qenë komplet anulimi i kontratës, komplet tërheqja nga partneri negocius, që do me thonë vetë Pfizeri mundet më tërheqë në qofë se ne sot dalim edhe thojmë vaksinat kanë marrë me këtë datë. Kështu që, shqetësimi jam është ky. Në momentin kur e kemi pas edhe një deklarim tjetër nga ish-ministri Zemaj që për shkak se dështoi ardhjen në shkurt, një dritare tjetër potenciale për ardhjen e vaksinave ka qenë periudha mars-maj. Ndërsa në rreth datës 20 mars, nëse nuk gaboj, ka bërë një prononcim tjetër që kontrata ende nuk është nënshkruar. Do me thonë, ne po e dim që nuk ka pas intensifikim të tillë të negociatave që ato vaksina marrë në muajin prill. Sepse i njëti ka thonë që me 15 prill është dashur me u nënshkruajt sepse kërkesa u bën në fillim të muajit prill nga ata. Do të thotë, kush po thotë që vaksinat kanë pas marrë në muajin prill? Kjo është pyetja. Pse ekziston kjo nevojë e domosdoshme me u fajsu, nuk po e thamë fund fundit për ministrin konkret, sepse nëse dritarja ka qenë mars-maj, edhe nesër kuptohet që ka dështu marrë vaksina në maj, e ka mujt unë ko mi thamë pse se kene nënshkruajt. Por, në qoftë se mundësia ka qenë ato marrë në maj, na nuk jemi bre në muajin maj, është do me thonë absurde qasja e këti diskutimi. Është absurde të thuhet që tendenca është për me ndimu procesit të ardhjes vaksinave, kur po kërkohet rezikimi komplet negociatave. Kur askush këtu nuk po e din dispozitat e konfidencialitetit, askush këtu nuk po e din saksisht çka lejohet me u ekspozuese jo nga ajo kontratë. Atër shtrohet pytja, në qoftë se ne insistojmë me u ekspozu modalitetet e tila, nëse ne insistojmë me na u tregu pse su nënshujt me 15 prill, andështë arsua pse su nënshujt jën kushtet matë mira, ardhja e një numri matë madhë të vaksinave, atër pytja e me thjeshtë është, apo e dini që me insistim til nuk jeni të e riziku komplet procesin, sepse një lajthitje ma e vogël fundja e ministrit Vitia që me dhonë informacione mundet me riziku komplet procesin. Edhe për mu, si deputete e cila sa do pak i kuptoj aspektet e çështjeve të konfidencialitetit dhe negociatave që besoj vetë ish ministri Zemaj i din, për gjitha vështirësit me cilat është ballafaqur, për mu është e papranueshme, sepse një tendencë e tillë nuk duhet mu leju. Çka ne mundemi sot me ofru, është aranzhime cil deputet fund fundit kemi dhe ish ministra tjerë, cilët unë po besoj që me gjithat nuk është që s'kam bu ndonjëherë punë të mirë. Qofse keni modalitetet që mundeni me sugjeru, konsideroni që keni këshilla që mundën me u marë për bazë nga ministri i tanishëm, atëherë i keni fultoren edhe hajdeni me ide konkrete. Kreç ka po ndëgjot është pse s'është nënshkrujt, s'po mundët me tregu pse s'është nënshkrujt. E kemi një NDA të nënshkrujtën e cila nuk ja lejon këtë mundësi.
po thuni o shdoash me arë muin prill, a pe dimna kur o shdoash me arë? Apo e den ministri, ish ministri Zemaj? Absolutisht nuk është e sakt. Me 15 prill, ministri Zemaj ka thonë që 15 dit nga momenti i ardhje së kërkesës duhet më nënshkrujt marveshja. Duhet më nënshkrujt marveshja. Gazeta thot kur ka ardhë kërkesa pri Fajzerit dhe kur është dashtë më nënshkrujt. Gabim e keni shumë. Dritarja ka qenë... Zoti Gashi, më si ndërhyni deputetës duke folë. Po e përfundoj me kaq, sepse polemizimet e tilla nuk më i pranu, edhe po e përfundoj vetëm me një fakt. Ka thënë dritarja mars maj, kam pas me fillu mu prodhu në fakt, jo me ardhë në Kosovë. Kështu që, në qofë se është mundësia me ardhë muin maj, atër, pëse s'pe majmë këtë diskutim fund muit maj? Që atër mundën me pytë ministrin vitia pëse s'kanë ardhë vaksinat. Falënderit.